Dy persona janë arrestuar në zonat e Stokholmit pas operacionit të koduar Phoenix. Njëri nga të arrestuarit mësohet të jetë shqiptari Skender Shehu, djali i ish-kryeministit Mehmet Shehu. Një numër i madh policësh të armatosur rënd ka hyrë në banesën e shtetas me preordin nga Siria, i cili mësohet të jetë edhe pronari i kësaj banese. Operacioni është kryer rreth një muaj më parë nga skuadra speciale e ardhur Enkas për këtë operacion nga qyteti i Vasteros. Shehu akuzohet për prodhim dhe posedim të lëndësh narkotike. Ky i fundit mësohet të ketë deklaruar se nuk ka asnjë lidhje me lëndë narkotike dhe se ndodhi rastësisht në banesën e shtetasit sirian. Skender Shehu banonte për shumë vitesh në periferitë e Stokholmit, bashkë me familjen e tij dhe punonte si mësues në Shell Skolan në Uplandsbro dhe ishte një figurë e dashur për komunitetin shqiptar me banim në Stokholm. Për Top Channel nga Stokholmi, Ervin Dushi.